përqen e të krejt kjo video re në të rëzë matrix. Sot, jena një ditë, jo me Rubin edhe duna mi u shpjegu t'i qka. Qyshini të po dhe në teshat mirë edhe në teshat Rubin, nuk jena në pritmo. Edhe qitasht jena në Bansko, pra në Bulgarin në skijem. Unë nuk skijoj, unë e përdori snowboardin, pra nuk e dija thot snowboard, snowboardoj, nuk besoj. Amo, jom definitivisht një beginner i madh. Gjeti që unë jom t'u lekon, që mu sot është që këqtu. Vizhe ishtë në mirë thonë diqa, unë jom beginner në snowboard edhe kom një pararësimtori shumë cool. Pro e kom për shok shumë të mirë. Aj është shumë profi në snowboard edhe bën trika e sene. Kështu që sot kjo video kom e do të shumë e por shumë profesionali e shumë krejt. Edhe pse keni mu po mu të urdzu shumë herë. Po prap se prap, bëjeni like, bëjeni subscribe nëse jeni tri edhe shihemi ma vonë. Tom tom. Gjithë pro kena kryu në gjesin edhe qita shena në skilif që për nëse si adu po. E, u të shpi e knu qëtu se nuk janë të po kur që. Dhe të në nga mi hek. Okej, në ashtë në pak ma mirë. Pro, ko po mi të bukra, snowboardin e kam këtë me mua dhe arsimtari është ullo për mje. I kam dhe dorë dhe shumë të forta që sot bukra, zdip që jo të regova po jo të regova. Edhe qita shë tira të hujë mas nolti pro në Bansko. Edhe kira mundu mund shumë poshtë. Kini me po shumë të rëdzume, shumë sene që sharokë, shumë sene të rëdzume. Faleminderit dhe vazhdojmë. Kena fillu edhe Zova, ke pa kërzume e keqe, më nejse që mbron shumë. A ma peshe, nuk më në shumë mësu, po urdzue, po osa katu. Që që mirë është, mësu tut një ta shumë qona dhe vazhdojnë apra. Qaj ka arsimtori, është në ekstrem king edhe të boss. Edhe një, 3-4 vjetë mu bosi arsimtori, shko një, po aje është e famundur. A e fot? Qashtu është mu ka një fot? Snowboard e ko që i t'ke që ka njëherë që dush me hek, dush me hek nëse nuk mor nësh mes, nëse s'ki shpecish, skijet e kanë ato shtokat për me shtu, po kjo s'ka. Pas kanë shku suza këtë për mbropa. Nina Noll, pro që aty ko muzikë që të cini t'u një shumë, ku morë vishë një qokolot në zetë me pisë, pol top këtu, a lotu më dhim trupi për që ato erës por që u mërdu, ta shta këqyrëm që ka pëndodhë, shihemi për pak, shumë shumë. Tash është pjesa tjetër e familjes, Kroni Konti. Kron, shëndetje. Shëndetje. Që Kroni, që Konti, për shëndetje gëndë. Rubi omrena, për e qëkoj të shohë i Rubin pak. Rubi pas ka shku. Është skiator shumë i mirë edhe të pushon e që. Arsimtari e të shku në banjo, nuk muaj me gjiru shumë që të pjesë është copyright muzika. Unë jëmë të shku tash me një farben interesant. Se ju më saka tu qa dire në porë, shihemi për fatë, tomë tomë. Edhe kanë nga liu disa orë, ta shenë orën që të restoranin, këna përfundu drekën e krejtë. Këne është shumë jegull, që po shihët. Nuk mujnë asë me i groskia, vasë në borë dhe asë përgjo. Shtu që ta është qyëm, që ka pëndohë. Hajde, shihemi për pak, një sekundë. Atë me
Mi-a thot noi să am pe video în rin, la tot după Matrix. Dhe nëse t'ju interesu kush është me mu, është Mati, që të Mati është shumë i lartë, është edhe Konti, edhe Buna, edhe Lubi me Kroni, një shumë e skia. Na, unë për shembul, vetë nuk mojë me snowboard më lëshun që atë rrugë, sepse është ma shumë për skia dhe nuk tjetë që atë shmirë snowboardi. Edhe plot që jom i lëndum diqka është të mëdhim të shpina. Ma cina që to, atër ju kësha lutë me bo subscribe, na tu aprun 50.000 subscribe, është shumë shpejt, kështu që subscribe push, këqërn, edhe nëse menoni që e keni bu, këqërn e keni bu, nëse jo bëjeni. Faleminderit shumë, shihemi për pak, tuk tuk. Mata e knoqë në bandë s'ko kësa here? Qeve. Te bunë? Po. Kënd? Po, shumë. Ani, shtoni në isem për video? Unë jam Buna. Unë jam Kënd Butalio. Unë jam Buna Salio. Unë jam Mat Butalio. Kiram rri mirë, jena gjallë. Tash, milion snowboard atësënët. O, mu që diru për e këty në farë. Ti shave e këto së këty në senët. Unë shpenzova një orë duke edituar kur rrita në hotel dhe pastaj qëndrova pak me Matin në lobi. Më vonë erdhën dhe të tjerë dhe në përgjithësi mbrëmja shkoi shumë mirë. E gjithë kjo sepse familja ishte së bashku me njëri tjetrin. Tong, bënja tongë kështu. Jo, të shme thonë tongë. Tong. Jo, tongë njëherë. Tong. Po jo, para se me mshirë. Jo, bun, shto? Tonga.